Procesi Berlinit u lanqua në vitin 2014 si një iniciative rëndësishme për të forcuar bashkëpunimin në vendet e Balkanit përëndimor. Me iniciativën e ishë kancelares Gjermane Angela Merkel, kë njësëm kishtë si qëllim të mbështes integrimin e këtyre vendeve në bashkimin e Europian, duke në projekte të përbashkëta në fusha si infrastruktura, energjia dhe zhvillimi ekonomik. Takimi parë në vitin 2014 u zhvillua në një kohë kur presidenti atëherëshëm i Komisionit Europian, Jean-Claude Juncker, shpale një pauz në procesin e zjerimit të bashkimit Europian dhe procesi Berlinit do të trajton dhe të qështet rëndësishme si infrastruktura, energjia, zhvillimi ekonomik i këtyre vëndëve. Me gjitha të, pas disa vitesh, u shfaq nisma Open Balkan, që ofroje si një alternativ për lëvizjen e lirë të njerëzve dhe madrave. E promovuar mësë shumë ti nga Kryeministri Shqiptar Edi Rama dhe Presidenti Serb Aleksandr Vucic, kënë isëm kishtë të si qëllim të forcon të mardhonjet me zvëndeve të Balkanit përëndimor. Me gjitha të, Open Balkan u kritikua nga disa vëndet të tjera në rajon, që e shini si një kërcenim për procesin e Berlinit, liderët e Kosovës dhe malit të zi shprejën shqecime se kjo njësëm mund të dëmton të, të koezionin rajonal. Në korik të viti 2023, Kriministri Shqipëris Edi Rama surprizoj shumë kënd duke shpadur se nisma Open Balkan do të pezullohi, duke theksuar se angazhimi në procesin e Berlinit ishte tashmë prioriteti kryesor. Ky vendim shkaktoi reaksione të ndryshme përfshirë edhe sqhetsime nga ana e Vučiç, i cili paralajmëroi se Open Balkan ishte një ide autonome dhe nuk duhej të ishte në ndikimin e askujt tjetër. Megjithkëtë, procesi i Berlinit prej më shumë se një viti është rikthyer si shpresa më e madhe për një vëmendje të shtuar dhe investime të qëndrueshme në këtë pjesë të Evropës që ende nuk është pjesë e Unionit.